din cere mă înseame. Amala. Ce știu? E una gioia infinita. Eu vă A, dhe është një surprizë që e kemi organizuar për kolegun, sepse ky është viti i Juventusit. Ky që mbyllëm është viti i Juventusit. Nuk ma mban ta hapë, ndaj e lëmë. Do ta hapim ne, do ta hapim ne. Do ta pejnë brënda, pejnë që hapë. Absolutisht që ka, jo, jo, ka një gjëra shumë të dreshme, sepse Juventusit është për jos. Qa ka? Qa ka, thotë? A, dhe me qenë se si vjetë nuk vodhë, do të asgjë, kemi mënduar ne që t'ju ju qerasim, të kaloni vit njëri gëzuar, edhe 100 vjet tjera, masë të del një kampion, kjo është për ty, koleg, 200 kalori ka, urdhëro, gjera, urdhëro, do më shumë. Nuk ma merë dhe mëndë e që dhe e për reqe në ditën e fundit të vitit, por është momenti për du të reqe për vëllimi nga këj program. Kolegë, ke kap fundit, më tepër se ka që një dhe... Jo, një tifoz i Milene që e mbyll atë vitin me Juve në brapsh, ko kur mbyllë urdo, bëhe meme, bëhe qatë dush. Po ku e gjete? Ne gjete të shnet do në bëhe. Në? Kjo është pak për e sigur. Në fakt, kemi parashikuar ekipin kampion për këtë vit që është Juventusi. Dhe me këtë rast, le t'i këndojmë në himnin e ri. Si është? O, Sarili. Fabi, Fabi.